800.000 pasaport, ha? Mirë po, i kemi marrë kohë pas kohë, e kemi posur vendin e caktum, ku i kemi rujt, me siguri shumë të lartë, me kamera, me çdo gjë që është e përcaktuar për sigurinë e dokumentave. Kështu që ne kemi bërë një planifikim shumë real, edhe e kemi ditë që pasaporta edhe dëmtuhet, pasaporta duhet më ndru çdo 10 vjet, pasaj të fëmija është ajo koha kur bëhet ndryshimi për shkak ndryshimit të fotografisë. Kështu që planifikimi ka qenë fort i mirë. Unë e kum shpresu shumë të kjo qeveri që problemin që i ka pas me tenderomania të herë në atë kohë që jenë akuzua dhe shërbysë civil. Në vërtet, kohë shërbysë civil nuk ka problem me tender, kanë politika. Mu më ka orë mirë në ashtë apër këtë qeverisje që e ka nëllë një hajni që është ka qenë për mes mirëmbojtjes sistemit pasaporta. Dhe më onë pej mirëmbojtjes që ka qenë milion që ka ronë në disa mija euro. Ajo ka qenë një punë e mirë e kësoj qeverije. Mirë po, problemi i furnizimit nuk është asë i Ukrajinës sepse këto qipat elektronik janë mund furnizuar në Kori, mund Taiwan, mund Kinë, gjdo kënë, dëmohon, mund furnizuar të shteti Gjerman ose aj që e merë të ndirin e... Pra, Zoni Berisha, nga këto që ju pëthoni, pra i bie që fajtjet i autoriteteve shtetërore, pra në këtë rast e Ministrisë Punëve të Brendshme, për mos kryerën punës në furnizim në kohën e duhur, apo po e kuptoj gabim? Plotësisht është me vend kjo, sepse fojnë mbi gjithë ata që nuk kanë planifikuar mirë, nuk i kanë zhvilluar procedurat me regull, edhe duhet të dim një gjo që qytetarë duhet të pajisën, edhe në qëse ka tërmet, qëse ka një forcë madhore, shtetit duhet funksionaj, duhet të jepet presidentit, duhet të jepet kriminisit pasaportë. Zoni Berisha, në djenin tuaj duhet ju pyes krejt në funde edhe për një qështje që ndoshtë të ndërlidhet pak edhe me aspektin institucional ndërshtetror në këtë ras, por pati edhe një kërkes të Ministrisë të Punve të Brendshme, konkretisht Ministrit Sveçla, kërshi autoriteteve në Gjermani, që të ketë mirë kuptim pra për pasoj të mungesës materialeve dhe pasaportave, cila kanë skaduar, u kërkua që të njëtat